Profesori i Universitetit të Gracës dhe eksperti për Ballkanin Florian Biber tha se demonstrimi i marrëdhënieve të ngushta mes autoriteteve serbe dhe rusis në lidhje me zgjedhjet është një mesazh për përdorim të jashtëm dhe jo të brendshëm. Perëndimi i thuhet nëse nuk na përkrahni më dhe ne kërkoni shumë që të hetohen pa rregullsitë në procesin zgjedhor, ne kemi një partner tjetër, Rusin, dhe mund të mos e shesim më armë Ukrainës. Kjo do të thotë se unë nuk pres që Serbia të marrë mbështetje serioze në aspektin e sigurisë nga Rusia, por sinjali po i dërgohet Perëndimit që të mos hetojë shumë për gjërat në Serbi, tha Biber për zërin Amerikës. Ai kujton se këto nuk janë parregullsitë e para të regjistruara në zgjedhjet në Serbi në dekadën e fundit, por se shera parë që Perëndimi fokusohet në të dhe tregon se ka një problem, sepse Perëndimi po e kalon topin për hetimin e parregullsive në institucionet në Serbi. Ata e bëjnë këtë edhe pse dinë se institucionet në Serbi nuk janë të pavarura dhe nuk janë në gjendje të hetojnë. Duhet të ketë një proces që të përfshijë opozitën, organet e pavarura dhe organet jo qeveritare. Mendoj se deklarata e autoriteteve serbe janë përpjekje për të parandaluar këtë lloj ndërhyrje, ka thënë Biber. Ai gjithashtu beson se një hetim ndërkombëtar i pavarur i cili mund të udhëheqet nga një organ IPS, do të ishte mënyra më e mirë për të dalë nga kriza pasgjedhore, dhe theksoj se do të ishte më mirë nëse do të vinte me sugjerimin e BSHPA. Pyetja megjithatë është nëse kjo do të ndodhë, beson Biber, sepse mesazhet që vijnë nga Washingtoni për hetimin e parregullsive zgjedhore nuk janë as të forta sa mund të ishin. Mendoj se është e qartë se ka një farë dinamike gjeopolitike që e pengon SBA të flasqarë dhe me zë të lartë kundër dhjetës së zgjedhjeve në Serbi. Dhe kjo për fat të keq gjithashtu pengon një pozicionim më të qartë dhe më të unifikuar të BSHPA-s dhe SBA-s. Megjithatë, pres që ata të shohin si marrëdhëniet e mira me Serbi nuk mund të dërtohen me këtë lloj regjimi dhe vjedhjes zgjedhore. Por ne ende duhet të shohim se SBA-s është gatshme ta bëjë këtë, tha Biber. Sipas tij, pavarësisht se çfarë ndodhet, Perëndimi nuk do të mund të injorojë atë çfarë ndodhet në Beograd, nëse opozita dhe qytetarët janë këmbëngulës dhe jo të dhumshëm në kërkesat e tyre për përsëritjen e zgjedhjeve. Akuzat e bëra nga ambasadori rus në Serbi janë përpjekje e fundit e Moskës për të penguar fushatën diplomatike për ta nxjerrë Serbinë nga orbita e Rusisë, shkruan New York Times. Duke bashkuar në urat e trazuar të Serbisë pas zgjedhjeve të kontestuara, Rusia të ënën akuzoi Perëndimin për organizimin e protestave në rrugë antiqeveritare në Beograd, kryeqytetin e Serbisë, të cilat u shndërruan në të dhunshme të dielën në mbrëmje, shkruan New York Times. Pretendimet e ambasadorit rus në Serbi Aleksandr Boshan Karashenko për një komplot perëndimor ishin përpjekjet e fundit të Moskës për të penguar një fushat diplomatike kryesisht të pasuksesshme nga Shtetet e Bashkuara dhe Evropa për të drequr Serbinë nga orbita e Rusisë dhe për të shkëputur lidhjet tradicionalisht të forta midis dy kombeve të krishtera slave dhe ortodoks. Protestat e mëparshme pajisore në rrugë në Beograd mbi ato që opozita thot se janë të manipuluara, zgjedhjet e përgjithshme të 17 dhjetorit u kthyen të shëmtuara të dielën. Pasi protestuesit u përpoqën të sulmonin ndërtesën e kuvendit të kryeqytetit dhe u pritën nga policia me gaz locielës. Ambasadori rus tha në një intervistë televizive se kishte prova të pakundërshtueshme se çrregullimi ishte nxitur nga Perëndimi. Kjo i bëri jehon pretendimeve të liderit të fortë të Serbisë, presidentit Aleksandar Vučić, se qeveria e tij ishte nën sulm nga forcat e jashtme që kërkonin një revolucion me ngjyra, një term i shpjeguar nga Rusia për të përshkruar kryengritjet popullore, që ajo ishte gjithmonë si komplot e perëndimore. Kjo ishte një përpjekje për të pushtuar me forcë institucione shtetërore të Republikës së Serbisë, tha Vučić për TV Pink, një transmetues proqeveritar duke i përqeshur akuzat për parregullsi zgjedhore si gënjeshtra të sajuara nga kundërshtarët e tij politik. Po nuk ka asnjë provë se qeveritë perëndimore nxitën protestat në rrugë të javës së kaluar kundër Vučićit dhe ato që kundërshtarët e tij besojnë se ishin zgjedhje të vjedhura në Beograd. Vendet perëndimore të kujdesshme për djegjen e urave me Vučićin kanë qenë të eshtura në kritikat e tyre ndaj zgjedhjeve. Ambasadori amerikan në Serbi Christopher Hill i bëri thirrje vendit javën e kaluar që të adresojë mangësitë e sistemit zgjedhor, por theksoi se qeveria amerikane pret të vazhdojë të punojë me qeverinë e Serbisë dhe ta sillë atë më plotësisht në familjen e kombeve perëndimore. Gjaku i keq ka rënë ngadalë midis Serbisë dhe Perëndimit, i cili fajsoi Kosovën, jo Vučićin, për përshkallëzimin e tensioneve pas një shpërthimi të dhunës në zonat me mbizotërim serb të Kosovës veriore në shtator. Ky qëndrim shojnë akuza për paqëtim të Beogradit nga politikanët dhe komentatorët evropian, të cilët e shohin Vučićin si kërcënimi kryesor për paqen në Ballkan. Në vend që t'i jepnin Vučićit më shumë liri për të shkëputur nga forcat nacionaliste serbe të linjës së ash për të lidhur ngushtë me Rusinë, siç kishte shpresuar Washingtoni, zgjedhjet e fundit duket se vetëm e kanë shtyra të afër Moskës. Pas përleshjeve në Beograd të dielën mbrëma, kryeministra serbe Ana Brnabić, një alate e ngushtë e Vučićit, falenderoi forcat ruse të sigurisë për ndarjen e informacionit që tregonte për një dorë perëndimore në protestat e opozitës.
Hamasi dhe Gjihadi Islamik Palestinez kanë konfirmuar se po negociojnë një fund të luftës izraelite në Gaza, të rreshjen e plotë të forcave izraelite nga territori i rrethuar i Gazës, dhe lirimin e të gjithë të burgosurve palestinez nga burgjet izraelite në kombim të rrobave që përmbajnë. Një zyrtar i Hamasit theksoi se nuk do të ketë negociata pa një ndërprerje gjithëpërfshirëse të luftës izraelite, duke treguar se lëvizja kërkon me gjithë forcën të ndalojë agresionin dhe masakrat e regjimit kundër popullit palestinez plotësisht dhe jo përkohësisht. Palestinezët në Gazë i druajnë ambushimin e përkohshëm pasi ky mund të jap kohë palëve izraelite të përgatitet për të rifiluar bombardimet pa dallim në enklav. Pas luftës kishte rreth 5000 palestinezë në burgje izraelite, po numri tani është dyfishuar në rreth 10000, pasi ushtria izraelite ka arrestuar mijëra të tjerë në Bregun Perëndimor, të pushtuar dhe gazet që nga shtatetori, sipas shoqatës së burgosëve palestinezë.